Prokuria rrethit gjyqësor Durrës gjatë mbrëmjes së djeshme lëshoi 17 urdha ndalimi, nga të cilat 9 prej tyre janë ekzekutuar dhe vijon puna në terren për gjetjen e personave të tjerë të implikuar. Nga veprimet e para hetimore të kryera, dyshohet se dëmet e këtyre godinave dhe pasojat në jetën e njerëzve kanë ardhur si shkak i kryes së ndërtimeve pa respektuar rregullat, normat dhe standardet në fushën e ndërtimit. Të gjithë personat e përfshirë në këtë listë kanë lidhje me ndërtesat, banesa, pallate apo hotele në zonën e Durrësit ku humbën jetën 23 persona. Ata janë funksionarë të zyrave të administratës lokale që nga Luizni apo Inspektorati i Ndërtimit, si dhe ndërtues apo kolaudues e supervizor të punimeve në ndërtesat e shkatruara, përfshirë dhe pronar të hoteleve. Sipas drejtuesës së Prokurisë së Durrësit, Anita Jella, objekti hetimit në këtë rast ka të bëjë së pari në drejtim të zbatimit të nga ndërtuesit formal dhe informal, për sa i përket zyrtarëve dhe ish-zyrtarëve në kryerjen e veprimeve të tyre, për sa i përket legalizimeve dhe miratimit të lejeve. Pra janë gjetur pa lishmëri për sa i përket objekteve që kemi me viktima. Akuzat e ngritura janë nga shpërdorimi i detyrës, të falsifikimi i dokumentave apo vrasje me dashje, vrasje në rrethana cilësuese, siç është rasti i dy ndërtuesve informal që kanë punuar në Hotel Miramare dhe Tropical në plazhin e Durrësit, të cilët gjithashtu janë ndaluar nga policia. Po të njëjtat akuza rëndojnë dhe ndahet 8 personave në kërkim, të cilët duket se rezultojnë të jenë jashtë vendit. 5 personat janë jashtë vendit, nuk lidhen me hikjen për shkak të hetimit, për arsye se policia ka marrë masa që para ditëve në vijim dhe ka dërguar në pikat e gatim kufirit bllokimin e gjithë personave të dyshuar të përfshirë në këtë proces. Drejtuesja e Prokurisë së Durrësit Jella tha se hetimet janë ende në vijim. Po kryen hetime intensive lidhur me objekte të cilat kanë patur dëmtime, janë prishur dhe gjithashtu dhe ato të cilat kanë dëmtime më pak të lehta. Paralelisht me Durrësin, hetime kanë nisur dhe Prokuroria e Tiranës si dhe ajo e Krujës, kjo fundit për shembin e dy pallateve në Thuman. Hetimi për viktimat dhe dëmet e shkaktuara nga tërmeti dhe domosdoshmëria për rezultate konkrete ishte tema kryesore që prokurori i ri i përgjithshëm Olcian Çela përmendi që ditën e parë të marrjes së detyrës. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.